Dielli lind andej nga Perëndon, kështu titullohet stand-up komedi e sjellë nga Mustafa Nano, mbrëmjen e dieshme në qytetin e Durrësit. Pas Tiranës, Nano e prezanton për publikun dursak komedinë e tij, dhe pse siç shprehet ai, nuk është ndjekur nga shumë njerëz në sallë. Nano shprehet se kjo shfaqje ka funksion emancipues dhe do të dëshironte që ta shihnin sa më shumë njerëz. Erdhën Durrës për bërë një shfaqje gratis, sepse mendoj që kjo shfaqje që unë jap ka një lloj funksioni emancipuese dhe do doja që ta shihnin sa më shumë njerëz. Por megjithatë pak njerëz erdhën dhe ky ishte zgjidhimi i parë. Por sidoqoftë, ndoshta nuk duhet të bëjmë faj njerëje, ndoshta është dashur të bëja një fushat, le themi, publicitare, të lija kohë disa ditë. Pas Durrësit, Nano do ta shfaqë komedinë e tij dhe në qytetet e tjera të vendit dhe sipas tij mesazhet që ajo përcjell janë shumë të rëndësishme për mentalitetin shqiptar. Kam ndërmend ajo edhe në qytete të tjera, në rrethe të tjera, mendoj që do doja shumë që të shohin tim ta shihnin sa më shumë njerëz. Edhe të dëgjoni mesazhet që përcjell, janë mesazhe që kanë të bëjnë me shoqërinë shqiptare, mesazhe kundër dhonës, kundër mizoginisë, kundër qasjeve patriarkale. Janë mesazhe nëpërmjet cilave unë bithirë njerëzve të hapin trurin, thonë kundër fanatizmit. Pra janë gjëra që përgjithsisht kanë përbërë edhe betejat e jetës time në fushën gazetareske, publicistike. Këtë herë po këto betejë po i transferoj nëpër skenat e teatrave shqiptar. Ky është qëllimi. Dielli lind andej nga Perëndon është një komedi që thumbon shoqërinë shqiptare për problemet që e karakterizojnë. Autori trajton tema të mpreta, të cilat në një plan të përgjithshëm kanë në fokus realitetin shqiptar dhe të ardhmen e shoqërisë sonë. E nga ana tjetër, në një kontekst më të ngushtë, është individi e familja shqiptare që shpesh duhet të tejkalojnë vetveten për të kuptuar se ato që konsiderohen si vlera janë në fakt antivlera.